Mirëmëngjes, faleminderit që jeni sot me ne. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Dje është zgjedhur edhe presidentja e Kosovës, por shumë nga kundërshtarët e zonjës Osmani, por dhe vetëvendosjes kanë thënë që nuk është shenjë mirë që të gjitha institucionet më të rëndësishme në vend kontrollohen nga një parti. A është ky një rrezik për demokracinë? Jo, nuk mendoj ashtu. Ka vendosë populli në këtë proces. Më thonë, fjala është kërte sovrani, kështu që se cila pjesë e ndërtimit e institucioneve kanë qenë si rezultat i fjales së popullit në formë demokratike dhe besoj shumë në punët që do në presin, dhe më thonë edhe sfida që do i kemi bashkarisht, do të arrim të ashtu në bendin për para. Kjo nuk do të thotë në që nuk do të ketë dhe bashkëpunim edhe me pjesën e opozitës. Janë plot gjona që bashkarisht duhet të ashtu në për para. Po, por juve pavarësisht të votës edhe vullnetit të popullit që thonit, dje ju deshën dhe dy vota nga AK-ja dhe Partia Demokratike e Kosovës, liderët e këtyre partive i kanë cilësuar si votat të kontrabanduara. Si bindet që të vinë dhe të votonin? Është ka qenë vullneti i tyre. E kam pasi një proces të rëndësishëm, e kam pasi një kontribut ndaj vendit të tyre. Kështu që këtu nuk ka pas asgjë të kontrabanduar, ka qenë në vullnetin e tyre dhe më thonë të bashkangjitën dhe të zgjidhet presidentja e Republikës e Kosovës dhe të krijohet një stabilitet në vendit tonë. Do t'jenë pjesë e vetëvendosjes tashmë këto dy deputetet? Adelina po, është pjesë e lëvizjes, në ndërsa sa i përket zonjës Prishtinaj është mbetet të shohim si vendos ajo. Po, edhe një çështje tjetër në fakt që ngjalli shumë diskutime dhe u duk sikur ju kthye në të kundër të gjithë lëvizjes së tuaj, ishte ligji zgjedhor, i hyr ashtu papritur me një presion ndaj deputetëve. Ishte i nevojshëm ai akt para zgjedhjes së presidentit, kur në fakt nuk është se ishte edhe ndër prioritetet e listuara nga zoti Kurti më njëherë pas fitimit të zgjedhjeve? Jo, në fakt është njëra ndër premtimeve të para që është dhënë që do të procedohet në kuvent. Nuk ka qenë çështja e reformës zgjedhore, ka qenë një ndryshim teknik për brenda, do të thonë, ligjit, që të ja ulëtsoj një drejt që e kanë mërgata jonë, për të votu në ambasadat apo konsulatat e vendeve ku, do të thonë, ku banojnë. Kështu që në fakt ka qenë njërë ndër premtimet e para, dhe më thonë që është dhonë për ta bë këtë ndryshim. Ka qenë, dhe më thonë, proces që kemi pa të rëndësishëm të ashtymë ashtu si që kemi premtu. Dhe po, si do që tjetë ne, si që kemi thonë edhe ma iret, bashkëpunim është i rëndësishëm. Dhe është tërhik ligjit që të shkojmë, dhe më thonë, në procedurat të regullta për në bashkëpunim, dhe kjo dhe të shkojmë në fakt në aspektin e reformës zgjedhore. Po, se duke qënë se nuk ka zgjedhje të shpejt, a u dukë si një provokim ndoshta i pavënd, sepse Kosova shpresojmë që nuk do shkojmë shpejt në zgjedhjet parakoshme. Naturisht që ju po nuk e di pse është provokim nëse po flasim për një lehtësim ndaj mërgatës për një të drejtë që kanë të garantuar me kushtetut. Ka kohë për t'ju nështruar një diskutimi edhe të mërgatës vetë? Në? Kishte kohë, them, në dispozicion për të mos kaluar me atë procedurë të përshpejtuar, por për t'ju nështruar një konsultimi, ndoshta qoftë dhe vetë me vetë mërgatën? Jo, këtë proces ka fillu me vitet tona, dhe më dhënë tash. Nuk përflasëm për një qështje që tani po diskutohet. Nëse më kujtohet mirë, kjo qështje ka fillu, dhe më dhënë të diskutohet që shumë ka 2014. Dhe nuk është diçka, dhe më dhënë, që
ka fillu të diskutohet tani, ka qenë nis e grupit parlamentar të nëzën të revizës për vendosje, dhe kjo ka qenë si rezultat e një premtimi që është dhënë. Po, të kthehemi pak tek zonja Osmani, një grua në krye të shtetit, është e dyta në fakt për Kosovën, ka një shembull shumë të mirë për të ndjekur edhe nga vendet e tjera të rajonit. Është ky një motivim edhe për gratë të tjera? Besoj se po, besoj se kjo është një mesazh i mirë për të gjitha gruat, sidomos vajzat e reja, të cilat dëshirojnë të kyçen në politikë apo dëshirojnë të jenë në krye të institucioneve të vendit. Kjo duhet t'ju tregoj që siç e tha edhe zonja Osmani, me punë është e arritshme. Dhe është tepër e rëndësishme që secila vajzë dhe grua të besojë në aftësitë e tyre, në punën e tyre për të arritë ato ku e meritojnë me qenë, qoftë brenda politikës, po qoftë edhe në fushat e tjera. Ju po ashtu personalisht jeni një shembull që nuk jeni dorëzuar, dhimbja nuk ju kanë poshtur. Cili është mesazhi juaj për shumë gra dhe vajza në Kosovë që ndoshta sot ndjehen pak të zhgënjyera, janë më të tërhequra? Kam mësuar shumë përgjatë këtyre viteve që kam qenë kyçur në politikë, përveç përvojës që kam pas me këtë pjesën luftës e drejtësisë që ndërlidhet me historinë time e luftës. Që ndoshta shumë herë edhe për brenda shoqënisë tonë nuk kemi arritë me i rrit vajzat tona me besimin se po ka vende dhe për to aty ku dëshirojnë të jenë në drejtimin që ato zgjedhin, dhe më thonë për jetën e tyre. Dhe është shumë e rëndësi, dhe më thonë që ky mesazh të shkojë jo vetëm për gratë dhe vajzat në Kosovë, por në Shqipëri e kudo që jam, që po duhet punohet, po duhet të fillojmë të rrisim vajzat tona në formë të barabartë për vendin e tyre në shoqëri. Dhe jo të mësojmë të mos kenë besim në vetvete, të jenë të nënshtruara dhe të jetë pjesa e djemve si prioritet, qoftë në shkollim apo qoftë në sferat të tjera. Kështu që është obligim i yni, përveç asaj, mendoj që duhet të punojmë shumë që edhe të përkrojmë njëra tjetrën për të arritë atë ku duhet të jemi. Dhe natyrisht, kjo forma e edukimit shkon edhe për djemt, jo vetëm për vajzat. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë. Faleminderit edhe për juve, kisha dashur edhe të i uroj të gjithë besimtarët katolikë dhe protestantë festën e Pashkve. E di që ka fillu dje, po e di që festohet edhe sot. Patjetër, Gjithë mirë. faleminderit shumë.